Përshëndetje nga Panajiri Online. Muhamet Bishga dhe Panajiri Online urojnë një fundjavë të këndshme. Sot ndodhemi ku mendoni ju? Sot ndodhemi në Maqedoni, në Shkup, tek lokal Bristo, Allure Bristo, Allure Bristo, tek qarshia e vjetër. Dhe jam këtu me miq dhe mikesha, të cilat po i bashkohen projektit të Panajirit Online. Panajiri Online ka filluar të flasë Shqip në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, por shumë shpejt do t'jemi në gjithë botën. Sa po ka nisur orteku i Panajirit Online? E vështira ishte sa ta arrinte në këto dimensione që ka arritur sot. Tani, sa do pëmë që t'i dalin për para një orteku, nuk e ndalojnë më dot. Ky është Panajiri Online, duke ju uruar një fundjavë të këndshme dhe njëherë, mos harroni, kontaktoni në inbox, bëni share këtë video dhe jepuni mundësi vetes, po edhe të rinjve, për të krijuar një biznes online me përmasa globale. Jini shumë të mirë, ju dua shumë.